Me thonë, për me udhëheqë gjithë shka, se me tregu rrugën ka shkall. Ti eshte në terapi, terapiste e ka rolin e një pasqyre, ku ti ishe vetën tone. Pa. Format e komunikimit që shaj zhvillan e ban që ti mi dhonë vetës tone këshill. Këshill, Arbra, në kupton kjo që jo vetëm psikologët dhe psikiatri, pa në kupton kjo që ne të gjithë njerëzit në çfarë do profesioni apo çfarë do pune që ushtrojmë, kemi nevojë ta kemi një fazë, ta them lirimi emocional ose psikologjik dhe një terapi personale. Të pak të mbrenda vitit, 6 seansa. Puna e njerëzve cilë punojnë në administrat. Po. Puna e njerëzve cilë punojnë me njerëz të fështirë. Po. Shumë njerëz që kanë thyrë ligjin ashta. Po. Puna e psikologëve, puna e mjekëve që kanë ngarkesa. Po. Shumë njerëz që punojnë në emergjencë. Çdo ditë shohin njerëz cilë kanë me humbi e të mfaqësirë. Edhe na gazetarët shohim shumë. Edhe gjithashtu dhe deshta me përmendë dhe gazetarët. Për disa gazetarët ka me shku gjitha të storyn me dëgju. Na herë disa sana personale që nuk ka me guxuar me i thonë, sepse nuk janë ashta për publikun dhe duhet me ruaj privatësinë. Dikujna, që ai presioni i madh, që ai stresi i madh, normal që ka me bo burnout, ose ka me bo djegje. E qa djegje na, normal, kish me qenë në regull, se cila organizat, me pas psikologun e vetë, edhe punëtorve me ofru terapi personale. Qka i bjen terapi personale, psikologi organizatës, nuk kish me i njallë, krejt, me i tregu kredit që ka ka Saranda në këtë rast, mi po normal kish me full me Saranda, me motivu Saranda, që ish aja mu gjinë që ato konfliktet që pi paracitën punë, ose që ish mu gjinë me që ato storjet, që atë pinde gjënë edhe polon shenjat e Saranda, sepse nuk ka mund si gjithë që ato storjet, një gazetar, gazetar të terenit, gjithë ato që ishe mos me ndiku të ta personalisht. Çdo ngjarje, gjithçka që sillet rreth për neve, ajo ndikon te na personalisht, e ka një ndikim. Ose për shembull çaj ndikimi, hiç nëse s'ka ndikim, ai ka me pas ndikim në gjallë ndoshta një traumë sa punës diçka tjetër. Po, shumë e vërtetë kjo. Kështu që nëse para se me shkon te terapisti në fakt. Po jo. Po jo. Unë po të ndoj gjithë. Na kishtin seancë që thash, na jem të ndoj. Po seancë do të më fol, jo, jo. Na lëvesh pak. E këto e vrejna erë në terapi kur i, ti fillon me folë dhe menon që ti e ma i dishmi, po ka darë, sëpse klient është ajë që është ma i dishmë. Në fakt, po, dishtak me ndër lidhë me qënë se e tha, shumë i rarbri që ndonjëherë ne flasim edhe me shoqëri e gjana, por nuk është ajo shprazja emocionale totale, sepse prap diçka do të mbetet pengë, sepse ndruhemi edhe nga shoqëria, gjithsesi. E nevojshme të fitohet besimi pa dyshim të terapisti, psikolog, apo të kudo që shkon për të rëfyër për çështjet e shëndetit mendor. Në momentin që ne zgjedhim të bëjmë terapi personale, vim, na pyetet se pse jemi këtu, por prap kemi hezitim në të folur, si ta rifitojmë atë besimin që të lirohemi emocionalisht të jo. Hajde një herë, tani. Që hajde provoje, se që bjungoj bashkë kërështare, jo? Së kalëzaj, se të shëtë të fa. Po e thu shumë mirë, një mardhone terapeutike, aja fillon kur klientat morin informatën e parë për mu. Pa. Ku kanë me morin informatën e parë? Tash, në Facebook, ose dikush ka me të regu. Dhe ajve që ka kriju një përshtypet të kësoj pune. Tash, në terapin, najherë në thojna, a është artë, a është shkencë. Në realitet, është edhe artë dhe është shkencë. Tash, nëse terapisti nuk është artist dhe me bëndi kanë me full, më falë, ajë nuk është për atë profesion. Për që ata do taj mu pregadit para prakisht, para se me shku me klientat e vetë me full. Shku që kina me të datë saktune cilat bëjnë njerës me full. Shku teknikisht, muj me thonë, o, që ka të ka shtyti me ardhë, se di, më kanë pru vëllaj që shto. Po? O, që ka është kjo për ty që të kanë pru ty këto? Se di, prap se di. O, që ka është kjo që ti se din? A petë se di, a pra po kryon konfliktet, po kryon barjera. Pa varse që po kryon barjera, e ka të nevajshme. Dhe mund do të me leju me kryu barjera. Qështë në terapi, dhe nëse s'flasëm heq, në regull është. Qështë pa varse që nuk kena me full, ose kemi zhvillu një aktivitet, kemi gjithë një mënyrë, qështë na kemi me full bashkë, mi po nëse është ka ardhë me bon hajgare me terapistën, në më sfidu mu, se apo di unë diçka ose jo, normal që se cili profesion jo, ka ndodhë vesh me më thonë klienti mu njëherë me thonë, ha, ti vesh, me ty vesh, du të me full? Ku më thonë, po, a, oke, në regullë, dhe ka e rritë. O, zëtë, që pritë, që që ke pritë? Po, dhe nuk ka. Njerës, për i me menojnë që na vetëm flasëm. Mi po është një proces shumë a i fjellë. Me të pagurit që po fulla. është një proces shumë a i fjellë se vesh me fulla. është kjo, më falë, sora, vesh, që dyherë ma morë pytjen. është edhe kjo pabesia të